Mblidhet sot komisioni për shkarkimin e Metës. Mesditën e sotme komisioni hetimor do të vendos fatin e presidentit Ilir Meta. Mbledhja do të zhvillohet në orën 12 dhe në rendin e ditës janë dy pika: miratimi proces verbali të datës 15 korrik 2019 dhe miratimi planit hetimor të komisionit. Ilir Meta do të hetohet për një periudhë 3 mujore nga kryetari Ulsi Manja dhe 8 deputet të tjerë, 4 nga majoranca dhe 4 nga opozita për shkelje të rënd të kushtetutës, sipas kërkesës së bërë nga 55 deputet socialist. Ndërkohë, Komisioni Venecias do të sjellë në Tiranë një delegacion faktmbledhës për të kuptuar dhe më pas përgatitur opinionin për kuvendin e Shqipërisë në lidhje me shkarkimin e presidentit Ilir Meta.